Për sa kohë që ne vetë kemi kërkuar një ekip ndërkombëtar për të hetuar, unë kam vështirë të akuzoj që sot përgjegjësit e supervjedhjes, ndonë se kam shumë të qartë se cilët janë ata. Por jam tërsisht i përligjur të drejtojmë dy bashkëkryetarëve të një majorance që nuk ekziston më, se nëse e kanë të pamundur të heqin thojt nga gryka njëri tjetrit, vendin nuk mund të mbajnë më peng. Edi Rama dhe Ilir Meta nuk kanë mandat për të rregullisur Shqipërinë se ata janë votuar për ta qeverisur atë. Gjë që në fakt nuk e bën për asnjë ditë vetme, edhe kur ishin paqe e jo më tani që janë luftë hapur dhe gati publike. Dy vjet më para ata u mburrën se morën 1 milion vota, të cilët i konvertuan shuplaka kundër nesh. Sot askush nuk i përmend më ato. Jo thjesht se nuk dihet se sa kanë mbetur, por më shumë për faktin se ato janë duke qelluar me gjithë fuqinë njëra tjetrën. Deputeti deklasuar socialist Bem Lushi fliste para ca muajsh për funeralin e rilindjes, por unë s'jam fare dakord me të, sepse nuk mund të vdes diçka që nuk ka lindur kurrë, sepse rilindja nuk ka ekzistuar as një sekond, bile as në ditët e para të krushqisë famkeqe të 1 prillit. Sepse jo rilindje që nuk mund të ketë, po as stagnacion, inerci dhe normalitet nuk mund të presësh, po të përpiqesh të qeverisësh vendin me mentalitetin dhe rregullat e mafjes. Kështu na ka ndodhur ne në këto 2 vjet, ndaj dhe kemi mbritur në këtë pikë sot. Ka shumë njerëz që sot jo pa logjik janë të bindur se çështja e Çezit, duke përfshirë shumë amarramendse, ka pasur efektin e tërmetit dhe i ka tronditur në mënyrë të pariparueshme themelet e kësaj majorance. Unë nuk mendoj kështu, por them se Çezi ishte thjesht derdhja e kupës në një rivalitet të egër që nuk ka asgjë të përbashkët me rregullat e një loje normale politike. Sepse këta e shqyen në mes Shqipërinë që ditën e parë të pushtetit tyre, duke tërhequr secili nga vetja për të rrëmbyer copën më të madhe. Sepse përgjatë 2 vjetëve grabitën pa mëshirë gjithçka në këtë tokë, duke përgjuar dhe duke u xhelozuar për njëri tjetrin, dhe sot ngjajnë me dy banda mafioze që nuk mund të bashkëtojnë më në të njëjtin territor, sepse ose njëra duhet vras tjetrën, ose e dyta duhet pranoj pushtetin e të parës. Mënyrë tjetër nuk ka, dhe kjo është një ligjësi e kësaj bote të errët në të gjithë globin. Sepse e mbushën parlamentin, por jo vetëm atë, me persona me precedent të rënd penal brenda dhe jashtë vendit, dhe u thonë tani shqiptarëve që të presin pikërisht për kësaj salle reformën e shumë kërkuar në drejtësi dhe punë tjera të mira për vendin. Kjo qeveri ka rënë dhe po zvarritet në agoni të thellë, jo për shkak të opozitës. Pavarësisht se gishti po tregohet edhe nga ne që kjo majorancë fiktive të japë më shumë oksigen vetes për të mbijetuar. Do të pëlqente shumë që të ishte e kundërta, por më duhet të jem realist. Ne mund të kemi merita për të cilat nuk na është dhënë ende haku, apo mëkate për të cilat nuk e kemi marrë ende atë që meritojmë, por këtë nuk e kemi bërë. Kjo qeveri nuk ka rënë për nesh, po për shkak se është e pamundur të mbash gjatë 2 lëkuni të ndryshme që vërsulen pa mëshirë mbi trupin e vobekët të një vendi të varfër. Kjo qeveri ka rënë se nuk mund të jesh kurse si njëkohësisht, edhe shteti edhe mafia, edhe qeveria edhe krimi dhe korrupsioni. Kjo qeveri ka rënë se nuk ngjalli asnjë ditë shpresë dhe frymëzim, që kur rilindasit gjasme u ulën për herë të parë në zyrat e shtetit deri më sot që po flasim. Është e vetmja ndoshta që nga 1912 që nuk e ka bërë këtë. Sepse për vetë natyrën e politikës, ditët e para të pushtetit ta japin si bonus pritshmërinë pozitive tek publiku. Madje kështu ka ndodhur edhe me qeverinë e pas 97-s, ndonse vendi sapo kishte dalë nga një konflikt i armatosur që gati përfundoi në luftë civile. Kjo qeveri ka rënë sepse e ktheu Shqipërinë me një shpejtësi marramendse në një vend qesharak, ku mungojnë edhe skrupujt më minimal për një shtet serioz. Pak ditë më parë kryetari i Komisionit të Sigurisë të Parlamentit shpalli shqetësimin e një konspiracioni të madh dhe ogurzi që synonte destabilizimin e vendit. Në qendrat për betimit sipas tij ishin një deputet i defaktorizuar politikisht dhe një person aktualisht i papunë. Si deputet i këtij kuvendi, më takon që të jem mbrojtës i paepur i stabilitetit të vendit, pavarësisht në jam në opozitë apo në pushtet. Përmendjeni që po e them që ato ditë kam menduar se nëse kjo do të ishte e vërtetë, në djallë të shkonte stabiliteti dhe le të përmbysë e Republika, po që se ajo vare realisht në dorë të Tom Doshit dhe të Dritan Priftit. Dhe vetëm pasi ky alarm u komtarizua dhe u morë seriozisht, të shqetsuarit morën frymë lirisht dhe thanë se destabilizimi
po qetësohej. Një shprehje kjo edhe më qesharake se vetë çështja, a thua se bëj fjalë për një kafsh që ishte tërbuar pa pritmës dhe pastaj e kishin vaksinuar. Kjo qeveri ka rënë, dhe çdo ditë që kalon e bën më të rëndë situatën sepse hordhit e dy palve sulen që sa zbardita mbi financat e brishtat shtetit, si kur tishin ditën e fundit pushtetit tyre. Dhe s'kam faj, sepse askush nuk e di se çdo të sjellë nesërmja me një qeveri gjysmë e cilës kërkon të likuidojë gjysmën tjetër. Kjo qeveri ka rënë sepse asaj po ikën populli vet, gati me të njëjtat ritme me sirianët, që janë prej vitesh në një luftë të përgjakshme. Unë nuk jam aq naiv sa të mendoj se kjo qeveri ka rënë për shkak se Edi Rama nuk shkon mirë me Ilirmetën. Sepse pretendoj se bëj pjesë të njerëzit që e pranojnë debatin edhe brenda një partie e jo më në mes forcave të ndryshme politike. Por ata të dy dhe çetat që kanë nga pas nuk kanë debat midis tyre, por një llogari të hapur me njëri tjetrin për interesa okulte dhe korruptive, në dëm të qytetarëve shqiptarë dhe të dheuton përbashkët, siç thot shpesh Gramoz Ruçi. Çdo ditë që kalon në çadrën e kësaj qeverie e zbe vlerën që mund të ketë edhe në rast se zbardhet e gjithë afera e Çezit, madje edhe sikur paratë e vjedhura të kthehen te i Zoti. Prall shumë e bukur për të besuar gjitha kjo. Sepse kjo kllapi qeverisë përveç se shumë fishon rënimin e ekonomisë kombëtare dhe bën shumë të vështirë ngritjen e saj. Ne nuk mund t'i lëm fatet e mbi 3 milion shqiptarëve në mëshirën e llogarive të forcave dhe të humorit sekserve të Edi Ramës dhe Ilirmetës, që paguën kesh apo në natyrë për çdo ditë më shumë të kësaj bashkëtese të sforcuar, tipike për familjet mafioze. Ndaj edhe pse kjo qeveri është vetë rëzuar, kjo nuk e zbe as pak rolin aktiv të opozitës. Në këtë Shqipëri depresive, që të kurret dita ditës nga mungesa perspektivës, i takon Partisë Demokratike që të marrë flamurin e kthimit besimit të publikut tek politika, e cila nuk mund të ketë asnjë shans nëse nuk mbështetet tek disa vlera dhe parime, apo tek një minimum humanizmi i cili mungon gati plotësisht sot. Nuk them se është misioni lehtë, por është vetëm një rrugë. Ne nuk duhet mendojmë për asnjë çast se do të marrim një ditë pushtetin sepse s'ka kush të vi tjetër. Po qëse do të presim që të na vi radha, kur mos arshim edhe ne se nuk do të ndryshojë ndonjë gjë e madhe. Do të ikë një pal, do të vi një pal tjetër. Po ne duhet i bindim që sot shqiptarët se nuk do të qeverisim asnjë ditë si këta. Që realisht do ta ndryshojmë këtë kënet që po që sa vjen e bëhet më ndotur, ndoshta edhe me kontributin ton për aq sa na takon me veprimet dhe mosveprimet tona. Dhe për këtë nuk ka nevojë të tundim historinë tonë të lavdishme, sepse ajo nuk mjafton. Ajo nuk sjell asgjë të re, edhe për faktin se për të i kemi marrë një herë si spaletat, ashtu edhe ndëshkimin. Madje ne duhet të krijojmë që tani bindje njerëzve se nuk do të përsërisim kurse si edhe gabimet tona të qeverisjes, se është jashtë do dyshimi që tilla kemi pasur plot. Por që të shkundër shqiptarin e neveritur nga përkeqësimi i çdo standardi në këtë vend, natyrisht që nuk mjaftojnë fjalët e bukura, sepse po të ishte për to, ky kryeministër që ende kemi do të qëndronte gjithë jetën atë karrike, sepse atij për hir të vërtetës nuk i çalon gomari nga gjuha. Mendoj se prej nesh priten akte dhe gjeste të forta dhe jam shumë i sigurt se suksesi do të jetë i shpejtë dhe se kjo betejë ja vlen. Qeverit nuk mund të jenë për këtë vend si fatkeqësitë natyrore, para të cilave njeriu është i pafuqishëm. Shikoni malin e zi sot. Për shkak të bindjeve politike po dhe në formimin tim. E fundmja gjë që më shkon në mend për ndryruar pushtetin diku është dhuna dhe revolucioni. Por nuk mund mos e them se shqiptarët kanë sot shumë më tepër arsye se malazezët për të qenë revoltuar dhe se çfarëdo skenar është konspirativ dhe gjeopolitik të fshihen pas trazirave në Podgoricë, asgjë nuk do të ishte mundur në rast se atje nuk do të kishte një majësie pakënaqësisë popullore për korrupsionin e qeverisë. Nderuar kolegë të gjithë flamurve, për gjithë sa thash më lartë, kjo është një qeveri e vdekur dhe dihet prej mira vjetësh që kufomat zakonisht varrosen të nesërmen. Kjo është në të mirën e të gjithëve duke përfshirë edhe atë vetë që ka ndruar jetë. Ju faleminderit.